Horoskopi ditor Përkatsisht data 4 janar 2024 ju njohim me parashikimin e hyjeve Shenje para astrologike Dashi Për ju dash, dikush do të përpishe të dëmtoj entuziasmin tuaj për sëris një vërejtjet e tyre të zymta jeni në prag të një zbulimi kryues dhe kreativ Ndërka do tjeni duke vazhduar me zhvillimin e i projekti vazhdoni dhe punoni dhe realizoni hëndra Demi Për ju dem të dashur, thuet se duhet keni kujdes nga ambi kontroli një të afërmi të trembur, ftojnë ata të dalin nga guaska e tyre dhe të bashkojnë me festimet. Duke të reguar interes për mendime dhe hobit e tyre, ata për do të humbi vetë djenë. Ju keni talentin për t'i vënd të tjerët në lehtësirat të ndryshme. Vjoj me binjakët. Për ju të dashur binjakë thuet se mundoheni të moskeni jetën shumë serioze që ju duhet të keni. Në fakt kur gjërat shkën keq, i gjeni humorin në çdo situatë. Ka një qëllim hynor për gjithë kështu që vonesat dhe prishje teknike janë bekimet të fshehura. Nga krau tjetër në vënd që të ngutesh për para, bëj një tërheqje strategike. Gaforia Do të avjojmë parashikimin astrologik me shenjën e gafores, ku jepi një objektivit të dashurisë tua një shans për të zidur situatën të ditë të rëndësishme. Me ndjenjat e tyre, pasi ka ndjenja që të cilat do të jetë dita e duhur dhe momenti i duhur për të pranuar. Luani, argumenti me një të afërm do të jetë humbje e energjisë të vlefshme. Ju keni të bëni me dikë që synon të marrë rrugën e vet dhe nëse kjo do të thotë të krijojë zemërim dhe pakënaqësi, duhet ta pranonësh. Keni gjëra shumë të mira për të marrë se sa të angazhojeni në një debat. Kështu që debati i pavarësisë se sjell përmirësim, nuk duhet të jetë kjo dita e duhur për të zhvilluar debate. Qëndroni të qetë. Dhe pa humbur kohë do të vijmë me shenjën tjetër zodiakale që është Virgjëresha. Nëse mendoni se jeni një person i dashur, ë jeni duke gabuar në fakt sepse duhet të qëndroni të qetë dhe të reflektoni mbi vendimarrjet tuaja politike ndërpersonale. Kjo do të thotë që ju mund të habiteni kur të shihni se një person dhe i qëndrimi i tyre mund tjetë dhe të jetë entuziast dhe ndihmon të kapërcej pengesat. Kjo do të thotë që ju pa ndihmën e të tjerëve nuk mund të bëni. Peshorja. Për ju të dashura peshore thuhet se duhet i rezistoni të rezistoni dëshirës që të jeni tepër sentimental. Edhe pse është e trishtuar të shohësh disa ndryshime, ato janë të gjitha për mirë. Mundësitë e ardhshme do t'ju mbushin emocion. Ato do t'ju lejojnë që të fitoni aftësi të vlefshme dhe të takoni njerëz të rinj, ashtu sikur si u keni dashur gjithmonë. Momenti i akrepit. Periudha dashur akrep thuhet se mund të mos përkulni dikë që mund të derdh një energji me avancimin e karrierës. Situata është e përkohshme. Në vend të qëndroni në vetminë tuaj, bëni diçka për këtë. Nisja e një sipërmarrje biznesi do të jetë me një devijim shumë të mirë. Shigjetari. Kjo nuk është një kohë e mirë për të ndryshuar rutinën. Kjo do të thotë si u do të keni një dëshirë shumë të madhe për një ndryshim, me të afërmit tuaj dhe i dashur i zemrës, i cilin fakt ky fundit do dhe stabilitetin. Qëndroni në të njëjtën pikë për hir të tyre. Dhe kjo, nëse keni nevojë për të larguar energji negative, duhet ta bëni. Britsi mos dili në përfundime e lidhur me partnerin tuaj romantik vetëm për shkak se ata kanë të preokupuar dhe nuk do të thotë se si janë të pabes, ka arsye të tjera për qëndrimin e tyre të hutuar, Duhet të regoni mirë kuptu e se da shumë rritë sepse si kurse jeni dhe u shumë të fokusuar dhe të angazhuar në botën në tuaj profesionale, ka dhe personat të tjerë të cilët dëshirojnë të kenjë një performansë të mirë në punë. Ofrimi i inkurajimit të butë do të njëmoj dhe të uaj të ka përcej një problem serios, këshu që shëndroni pak altruis në këtë piesë. Pa unë burko shenja tjetër, ujori. Akuzimi i dikujt si dhe mbelë, thjesht do të i bëja të nga dalësojn, në ritmin e tyre dhe mëtej në vend që të përshëndroheni në përparimin e tyre, përshëndroheni në punën tuaj. Nëse nuk i përmbushin për i shmërit, ata do të shkarkohen ose do të zëvëndësohen. Nuk është dhe tyra juaj të menagjoni sieljet e tyre. Dhe një kandidati cili nuk ka përvoj, por ka ambicit jashtë dhe konçma, do tjetë gati. Peshqit Rezistojnë e të ndimit për të kritikuar një kolegë, edhe pse mund të mungoj kreativiteti i juaj, ata posedojnë aftësit që ju ju mungojnë, jeni të ndryshëm, duke u bashkuar me forcat, do të jeni në gjendje të krijoni një punë mbreslëndse e cila do të tërheq famë dhe broritje. Ja. Ajo që vjen natyrshëm për ju është e vështirë për të tjerët, dana sjelltas, gjërat që të tjerët janë të organizuar të bëjnë mirë, ju i ngatroni plotësisht. Diversiteti e bën botën e bukur të dashur peshq.